Çdo vit pothuajse 5000 njerëz në botë humbin jetën për shkak të duhanit dhe trendi sipas shifrave është gjithnjë në rritje. Për këtë ekspertët drejtojnë gishtin dhe politikave të gabuara të qeverive për çështjen e duhanpirjes. Ju si ministri i shëndetësisë, ministri i parë dhe ministri i dytë veproni mbrojtje shëndetin publik. Kur nuk po zbatoni këtë ligj, justifikoheni, hajde bëjmë ndryshime ligjore që nuk është faj ynë. Fakti është kush është përgjegjës në Shqipëri që parlamenti voton dhe ministra nuk i zbatojnë. Shuperka si në vëmendje mos vendosin e imazheve të rënditse në paketat e cigareve që shërbejnë si nxitse për të lënë duhanin. Kjo ka patur rezultat në gjithë vendet e botës, një ulje të nivelit të duhanpirjes. Është e çuditshme. 6 vite ky ligj nuk po hyn në punë. Atëherë, kujt i shërbejnë? Një muaj më parë, qeveria tentoi të hiqte nga qarkullimi cigaret elektronike, por që mbeti në kuadër të tentativës. Mos u ngutni që të bëni veprime që do shtojnë korrupsionin, kontrabandën dhe tregtinë e palishme dhe dëmtimin e shëndetit publik. Veprimet bëheni konform për të ndihmuar qytetarët. Ndërkaq, shqetësuese ende mbetet mungesa e një qendre rehabilitimi për personat që tentojnë lënien e duhanit.